Qytetarë të shumë të kryesisht emigrant janë dyndur që në orët e para të mëngjesit në zyrat e shërbimeve publike, që prej orës 6 të mëngjesit janë vënë në radhë 10 qytetarë, kryesisht emigrant që aplikojnë për dokumentat e identifikimit, pasaporta dhe karta identiteti. Orët e gjata të pritjes dhe mos respektimi distancës ka shkaktuar edhe debate mes qytetarëve. Ata shprehen se edhe pak ditë që vinë për pushime, i kalojnë duke pritur në radhë dhe nuk mbarojnë punë për shkak të fluksit. Ndaj kërkohet që të shtohet numri i sporteleve. Që prisin në radhë? Kam ja 3 orë këtu. Po. Për çfarë keni ardhur? Për pasaportë. Jetoni këtu? Jo, jashtë. Sa kohë keni që prisin në radhë? Kam 4 orë, kam lënë fëmijën në shtëpi. Prisin pasaporta për 3 ditë, rrim në radhë tani. Nemi, 4 orë kemi. Vim prezim këtu, vim 5 ditë në Shqipëri, 3 ditë rrim radhë, në përzyrat. Kë keni që prisin në radhë? Mbi 3 orë. Keni që prisin në radhë? Gati 1 orë gjysë. Ka pas? Jetoni këtu? Jo, jetoni jashtë. Keni ardhur për pasaportën? Po, për pushim. Qytetarët kërkojnë që të shtohet numri i sporteleve, ndërsa qëndrimi në radhë pa ruajtur distancën po kthehet në shqetësim edhe për përhapjen e COVID-19.